Përshëndetje të nderuar shikues, jemi takuar në minutat e editarit informativ në RTS Gjirokastra, ku ndër të tjera sot do të ndiqni. Në pikën e kalimit kufitar të Kakavijës vion në lëvizja normale nga të dy anët e kufirit pa radhë të gjata. Gjatë 24 orëve të fundit janë përpunuar 9.319 shtetas dhe 3.036 mjete në hyrje dalje, ndërsa autoritetet po koordinohen me palën greke për ditët në vijim. Një prej operatorëve turistik që operon në Gjirokastër ka zgjedhur që këtë fundviti të falenderoj urgjencën e Spitalit Rajonal Omer Nishani në shenjë mirënjohje për ndërhyrjet e menjëhershme profesionale në emergjencat e klientëve të tij. Sot stafit të këtij shërbimi është dorëzuar certifikata e mirënjohjes Heronjtë e vitit 2025. Në Bashkim Finiq, pavarësisht kushteve të favorshme për kultivimin e ullirit, këtë vit është shënuar rënje ndjeshme e prodhimit si pasojë e faktorëve natyror. Fermerët pranojnë se ulja e rendimentit ndodh zakonisht një herë në 2 vjet. Sipas statistikave zyrtare, në këtë njësi vendore janë regjistruar rreth 100.000 rënj ulliri, ku 1/4 e tyre janë djegur nga zjarret e muaj të verës. Blegtoria mbetet një nga shtyllat kryesore të jetesës për shumë familje në Delvin. Një prej tyre është Luftar Meçani, i cili prej 10 vitesh i është përkushtuar rritjes të imtave, duke kthyer këtë punë jo vetëm në burim të ardhurash, por edhe në mënyrë jetese, duke dëshmuar se blegtoria vijon të mbetet një mbështetje e rëndësishme për zonën. Ju njohim tani më gjerësisht. Në pikën e kalimit kufitar të Kakavijës vijon lëvizja normale nga të dy anët e kufirit pa radhë të gjata. Gjatë 24 orëve të fundit janë përpunuar 9.319 shtetas dhe 3.036 mjete në hyrje dalje, ndërsa autoritetet po koordinohen me palën greke për ditët në vijim. Në pikën doganore të Kakavijës vazhdon fluksi i lëvizjes si në hyrje ashtu dhe në dalje të saj. Situata paraqitet e qetë, ndërsa në sportele po punohet me kapacitet të plot, si nga pala shqiptare ashtu dhe nga pala greke. Patjetër Shqipëri, në shtëpi. Ku do ta kaloni? Berat. Sa ditë do qëndroni? Deri në datën 8. Sot pallë asnjë lloj problemi. Çdo vit zgjidhni Shqipërinë për të kaluar ndrimin e viteve? Po, vit për vit. Unë jetoj në Kretë, rrallë që mos vi çdo vit. Shqipëria vjen vetëlindja. Njerëzit tonë, familja. Shtëpia. Ku do e kaloni ndrimin e viteve? Me familjar, në lokale? Me familjar sigurisht. Në çfarë vendi? Unë jam me origjinë nga Burreli, rri në Tiranë. Atje kam. Prej sa vitesh jeni në Greqi? Në 33 vjet, që 92. Gjatë ardhjes kishit probleme? Jo, hiç fare, shumë mirë. Kemi 2 vjet, si vjet të erdhëm, shohim familjen, rruga shkoj për mrekulli, asë radhës kishtë asë gjë, çdo gjë. Çdo vit e kaloni në Shqipëri ndrimin e viteve? Po, çdo vit. Kemi prindit. Do rrim 10 ditë në Shqipëri. Kemi njerëzit tanë atje, na pëlqen, fëmijët duan akoma të vinë në Shqipëri. Kemi 30 vjet në Greqi, kaq. Gjatë 24 orëve të fundit, shërbimet e sporteleve të pikës kufitare Kakavije kanë përpunuar 9.319 shtetas në hyrje dhe dalje, nga të cilët 5.391 në hyrje dhe 3.928 në dalje, si dhe 3.036 mjete në hyrje dhe dalje, nga të cilët 1.596 në hyrje dhe 1.420 në dalje. Ndërkaq, në këtë fundvit janë shtuar masat nga ana e policisë kufitare për të garantuar sigurinë e çdo udhëtari. Një prej operatorëve turistik që operon në Gjirokastër ka zgjedhur që këtë fundviti të falenderoj urgjencën e Spitalit Rajonal Omer Nishani në shenjë mirënjohje për ndërhyrjet e menjëhershme profesionale në emergjencat e klientëve të tij. Sot, stafit të këtij shërbimi është dorëzuar certifikata e mirënjohjes Heronjtë e vitit 2025. Një falënderim për stafin e urgjencës së Gjirokastrës ka shkuar sot nga Caravan Horse Riding Albania, i cili ka akorduar certifikatën e mirënjohjes Heronjtë e vitit 2025. Kjo certifikat vjen në këtë fundviti në shenjë vlerësimi për përkushtimin dhe punën e palodhur, si dhe përballimin e situatave të vështira në emergjencat e klientëve të tyre gjatë aksidenteve me kuaj. Ne gjendemi këtu sot për një mirënjohje të thjeshtë, në fakt, nuk është e zakonshme, por ju e dini që ne kryejmë aktivitete me kuaj, është një aktivitet goxha i vështirë dhe me rrezik të lartë në natyrë. Sigurisht që kemi pasur aksidente,
sigurisht që dhe fatmirësisht që të gjithë janë mirë, ata që i kanë mësuar aksidentet, por kemi pas nevojë të themi një faleminderit në fund të vitit atë që harrojmë për njerëzit e thjesht ndonjëherë. Këtë vit, heronjtë e vitit 2025 për ne, është fiksë stafi e urgjencës së spitalit Omer Nishani, të cilët na janë gjendur në të gjitha rastet e aksidenteve. Unë besoj që e bëjnë për gjithë njerëzit, edhe për njerëzit e zakonshëm, e bëjnë për ditë. Ky nuk është një lavdërim as për sistemin, as për institucionet, as për asgjë me këtë natyrë. Është një falënderim për njerëzit e thjesht, për mjekët, për infermierët, për ata që drejtojnë ambulancat, për ata që i gjenden emergjencave natën ditën, që i gjenden në vështirësi, dhe besoj që më shumë motivim duhet të kemi për këta njerëz, ndoshta më shumë motivim duhet të kenë dhe vetë institucionet dhe sistemi për ta. Falënderimi vjen edhe në emër të klientëve tanë, të njerëzve që punojnë me ne, të gjithë stafit ton. Ne shpresojmë ta shohim sa më pak urgjencën vitin tjetër, por besojmë që kushtet e tyre do duhet të përmirësohen edhe falënderimi për ta duhet të jetë më i madh në fakt. Për shefin e urgjencës, Ana Lukani, ky vlerësim është një motivim më tepër për stafin e saj, i cili çdo ditë është në përgjigjet e emergjencave shëndetësore që paraqiten aty, por edhe në terren. Përgjatë vitit 2025 jemi përballur pa diskutime urgjenca nga më të ndryshme, të cilat me modesti them që i kemi përballuar në mënyrën më të mirë të mundshme. Ne marrim falënderime për ditë nga njerëz të ndryshëm, njerëz të thjeshtë, njerëz punëtor, por kjo sot është diçka e veçantë sepse kanë ardhur këtu pikërisht në punën tonë, në urgjencën e Spitalit Rajonal Omer Nishani, për të na falënderuar dhe për të shfaqur mirënjohjen e tyre ndaj punës tonë. Në cilësinë e shefes së shërbimit, unë dua të falenderoj të gjithë miqtë tanë që kanë ardhur sot për të na dhënë këtë vlerësim, për të na motivuar akoma që ne të bëjmë më të mirën tonë të mundshme, për të ecur përpara, për të bërë punë edhe më të mira në vazhdim. Dhe dua të falenderoj edhe gjithë stafin tim që në fakt në çdo ditë feste, në ditë zakonshme, kanë qenë në këtë shërbim dhe kanë bërë maksimumin e tyre për një shërbim sa më të mirë. Vitet e fundit, me rritjen e turizmit në Gjirokastër, ky shërbim i është përgjigjur edhe problematikave shëndetësore të vizitorëve. Në bashkinë me Maliaj, bujqësia po njerë zhvillime të reja, me vëmendje të veçantë te kultivimi i ullirit. Vitet e fundit, kjo kultur po fiton gjithnjë më shumë terren, veçanërisht në zonat rurale, ku banorët po shfrytëzojnë toka të marra me qira, si një mundësi për zhvillim të qëndrueshëm ekonomik. Në bashkinë me Maliaj, vitet e fundit po vihet re një shtimi i sipërfaqeve të mbjella me kulturën e ullirit. Këtë e bëjnë me dije specialistët e bujqësisë pranë bashkisë me Maliaj, të cilët theksojnë se kjo prirje po rritet kryesisht në zonat rurale. Sipas tyre, banorët po marrin toka me qira dhe po i shfrytëzojnë për kultivimin e ullirit, duke parë këtë kulturë si një mundësi të qëndrueshme për zhvillim ekonomik. Po, ka interes për marrë toka me qira. Gjatë të vitit, do thënë, interesi ka patur vetëm në zonën e Krasit, në zonën e Qesaratit, në zonën e Luftinjës, për mbjelljen e ullinit. Në përgjithësi fermerët tu janë të kultivuar, do thënë, të pemtaria, do thënë, të ullin. Mbjellje masive e ullinit. Dhe kjo është që në 2008, në 2009 dhe vazhdojnë dhe sot. Marrin tokë me qira, si të t'japin bashkia, për mbjelljen e ullinit. Përveç kulturës së ullirit, sipërfaqe të konsiderueshme toke në këtë bashki zën edhe vreshtaria dhe kultivimi i drithrave, të cilat mbeten kultura të rëndësishme për ekonominë bujqësore të zonës. Përmbjelljen e vreshtave edhe pemishte, dhe kjo është interesi që kanë ata. Ndërsa për kultura bujqësore janë drithrat në përgjithësi që mbjellet dhe perimet. Specialistët e bujqësisë vlerësojnë se zgjerimi i sipërfaqeve të mbjella me ullin krahas kulturave të tjera tradicionale po ndikon pozitivisht në zhvillimin e bujqësisë dhe në përmirësimin e të ardhurave për banorët e zonave rurale të bashkisë me Maliaj. Në bashkim Finiq, pavarësisht të kushteve të favorshme për kultivimin e ullirit, këtë vit është shënuar rënje ndjeshme e prodhimit si pasojë e faktorëve natyror. Fermerët pranojnë se ulja në rendiment ndodh zakonisht një herë në 2 vjet. Sipas statistikave zyrtare, në këtë njësi vendore janë regjistruar rreth 100.000 rënj ulliri, ku 1/4 e tyre janë djegur nga zjarret e muajve të verës.
Kushtet atmosferike dhe situata gjeografike janë shumë të favorshme për kultivimin e ullirit në Bashkinë e Finikit. Prandaj dhe fermerët, banorët e kësaj njësie vendore sigurojnë prej shumë dekadas të ardhura financiare të kënaqshme nga prodhimi i vajit të ullirit. Sipas statistikave zyrtare të Drejtorisë së Bujqësisë në Bashkinë e Finikit, në këtë njësi vendore janë të regjistruar rreth 100.000 rënj ulliri, por në verën e këtij viti janë ndjekur rreth 25.000 rënj ulliri. Mirë po, si vjetë të shënuar një rënje e theksuar në prodhimin e kësaj kulture, pasi janë disa faktorë që kanë ndikuar. Po do të nisim nga problemet të cilat nuk varen nga neve, do me thënë janë çështje natyrore, është që prodhimi në vitin 23-24 ka qenë shumë i madh, që kështu që ulliri një vit prodhon më shumë dhe një vit prodhon më pak, dhe çështja tjetër është çështja e lagështisë. Bima ullirit vuan dhe nga lagështia toksore dhe nga lagështia ajrore. Ujrat kanë qenë të pakta, edhe kështu që një pjesë e prodhimit ka humbur nga ky drejtim, nga mungesa lagështirës. Madje, në ditët e fundit të dhjetorit ka filluar edhe krahasitja e bimës së ullirit, ku një pjesë e specialistëve vijnë edhe nga Bashkia Fqenjë e Konispolit. Njëri prej tyre zoti Hajredin Pakullati nga fshati Shalës. Kur ka filluar krahasitja? Ja, po tani në këtë muaj fillon, vazhdon në janar, shkurt, mars, edhe në prill mund të vazhdosh krahasitjen në ulli. Nuk ka patur prodhim se vjet, se ka patur vitin e kaluar edhe ulliri kështu e ka, një vit bën, një vit nuk bën. Gjithsesi, vetë fermerët e pranojnë jashtë kameras se një në 2 vjet shënohet ulja e prodhimit të ullirit. Blegtoria mbetet një nga shtyllat kryesore të jetesës për shumë familje në Delvin. Një prej tyre është Luftar Meçani, i cili prej 10 vitesh i është përkushtuar rritjes së të imtave, duke kthyer këtë punë jo vetëm në burim të ardhurash, por edhe në mënyrë jetese, duke dëshmuar se blegtoria vijon të mbetet një mbështetje e rëndësishme për zonën. Luftar Meçani nga qyteti i Delvinës prej rreth 10 vitesh i është përkushtuar blegtorisë, duke u kujdesur për rreth 50 krerë të imta me të cilat siguron jetesën e familjes së tij. Blegtoria mbetet burimi kryesor i të ardhurave për të, ndërsa puna kërkon angazhim të përditshëm. Gjatësinë së dimrit, Meçani tregon se kujdesi për bagëtitë është edhe më i madh, veçanërisht në këtë periudhë kur ato janë në kohën e shtimit. Ushqimi, strehimi dhe mbrojtja nga të ftohtit janë elementet thelbësor për mbarvajtjen e tyre. 10 vjet me këto timta që kam pak unë. Stina e dimrit duan tagjin dimrore, misër, jonsh, elb, asëll, gjysmë kam pjell, gjysmë s'kam pjell akoma. Janë që më mbrapa. Kjo është stina tani që vazhdojnë deri në mes të shkurtit. Pastaj s'kam. Duan kujdes të veçantë tani që është kjo stinë për to? Po tani duan se janë edhe legët e vegjël. Vaksinat i marrim edhe i bëjmë vetë me shoqëri. Për të siguruar të ardhura, Luftar Meçani tregton produktet e blegtorisë, por shprehet se çmimet që ofrojnë tregtarët nuk janë të kënaqshme dhe shpesh nuk mbulojnë kostot e përkujdesjes. Ai thekson nevojën për më shumë mbështetje për blegtorët, në mënyrë që puna e tyre të vlerësohet siç duhet. Qumshtin edhe shellegët tani për vitin e ri. Qumshtin e shpirë me baxho. Kështu jemi të rregull me baxho, po çdo s'ka shumë leverdi. E marrin me çmim të ulët? Mesatar çmimi, nuk është edhe i ulët edhe i lartë. Po ka probleme shumë. Kërkesat ka, po na mbulon më shumë treguaj. Vin jo sheleg, jo qumsht. Megjithse puna me bagëtitë është e lodhshme dhe kërkon përkushtim të madh, ai do të vazhdojë të angazhohet në blegtori, duke shpresuar që në të ardhmen të ketë mbështetje më të madhe për blegtorët dhe çmime më të drejta për produktet e tyre. Sana Group ka nisur shërbimin e ri Ambulanca Sana, një transport mjekësor ndërkufitar 24/7 që lidh Shqipërinë me Greqinë. Me zyra në Gjirokastër dhe Lushnjë, shërbimi ofrohet për të gjithë qytetarët në mbar vendin. Sana Group garanton transport të sigurt drejt spitaleve greke me ambulanca moderne dhe personel të kualifikuar. Një shërbim i ri shëndetësor ndërkufitar ka nisur zyrtarisht veprimtarinë në Shqipëri. Sana Group ka vënë në funksion shërbimin Ambulanca Sana, një shërbim transporti mjekësor 24 orë në 24 që lidh Shqipërinë me Greqinë. Zyrat e para të shërbimit janë hapur në Gjirokastër dhe Lushnjë, ndërsa shërbimi është në dispozicion të gjithë qytetarëve në mbar territorin e Shqipërisë, pavarësisht të vendbanimit. Në të njëjtën kohë, pritet që së shpejti të hapen edhe pika të tjera shërbimi në qytete të tjera të vendit.
Shërbimi u jep mundësi pacientëve nga gjithë Shqipëria të transportohen në mënyrë të sigurt dhe profesionale drejt spitaleve dhe mjekëve specialistë në Greqi me ambulanca moderne dhe personel mjekësor të kualifikuar që monitoron pacientin gjatë gjithë udhëtimit. Risia e këtij shërbimi qëndron edhe te partneriteti ndërkombëtar i ndërtuar mbi përvojën mbi 20 vjeçare të ortakes greke në sistemin shëndetësor të Greqisë, çka garanton standarde të larta profesionale, korrektësi institucionale dhe siguri maksimale për pacientët. Përveç transportit mjekësor, Sana Group ofron edhe organizim takimesh mjekësore, prenotime spitalore, asistencë me dokumentacionin si dhe mbështetje të plotë për pacientët dhe familjarët e tyre. Shërbimi është në dispozicion 24 orë në ditë, 7 ditë në javë, gjatë gjithë vitit me tarifa të arsyeshme dhe transparencë të plotë. Ambulanca pranë jush është një angazhim për jetën, sigurinë dhe shpresën e çdo qytetari, kudo që ndodhet në Shqipëri. Për më shumë informacion, qytetarët mund të kontaktojnë Sana Group. Përfunduam këtu të nderuar shikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë ditar informativ në RTS Gjirokastra. Ndahemi duke ju uruar shikim të këndshëm të programeve në vim.